Më nuk ka, a keni ndonjë kompetencë që ta zhbllokoni këtë situatë në këto komuna? Si që dini, çdo kompetencë që e kam shfrytzuar. Fillimisht duke kërkuar që kuvendi të mblidhet para se të votohet qeveria e mandatarit të dytë, në mënyrë që një nga pikat e ndara të rendit të ditës të jetë edhe buxheti për kryeqytetin, për Gjilanin dhe për Zubin Potokun. Ajo ka qenë pikë e ndarë e rendit të ditës, nuk është lidhur fare me buxhetin për 2026, kështu që kush ka dashur që kryeqyteti të ketë buxhet, ka pas mundësinë që ta votojë si pikë të ndarë dhe kanë pas mundësi që tjerat mos t'i votojnë, por vetëm atë ta votojnë. Fatkeqësisht, kjo nuk u shfrytëzua si mundësi, edhe pse ka qenë e lejueshme edhe me kushtetut, edhe me ligjet në fuqi, madje edhe me praktikën parlamentare, që një gjë e tillë të bëhet, sepse askund nuk ndalohet që kuvendi nga momenti i konstituimit të mbajë edhe seanca për tema tjera të rëndësisë nacionale, siç janë këto. E dyta, pasi ka dështuar mandatari i dytë, ne kemi një aktgjykim të Gjykatës Kushtetuese të vitit 2020, i cili thotë që kuvendi nuk shpërndahet automatikisht. Pra edhe kur dështon mandatari i dytë, akoma kemi kuvend, deri në momentin kur unë e nënshkruaj dekretin për shpërndarje. Dhe unë nuk e kam nënshkruar dekretin për shpërndarje, qëllimisht i kam ftuar një herë partitë politike dhe i kam lutë. Ju lutem, para se ta shpërndaj kuvendin, kthehuni edhe një herë në sallën e kuvendit. Unë ju pres këtu. Miratoni marrëveshjet ndërkombëtare prej 1.1 miliard, të cilat edhe ashtu kërkojnë 2/3, miratoni buxhetin për kryeqytetin dhe komunat që akoma s'kan buxhet, RTK-n dhe zgjatjen buxhetore për 3 muajt e parë, i cili do duhej të ishte vendimi i kuvendit. Kam kërkuar nga kryeministri, e kam pyetur, a mundesh me heq dorë nga buxheti 2026, që vetëm këto pikat tjera t'i trajtojmë, dhe ai është pajtuar që të hiqet çështja e buxhetit 2026 nga agjenda dhe të shkohet në seancë vetëm me këto pika tjera, pra 1.1 miliard marrëveshje ndërkombëtare, buxhetin e Prishtinës, Gjilanit e të tjera, si dhe zgjatjen buxhetore si akt të kuvendit. Mirë po, fatkeqësisht nuk ka pasur dakordim nga partitë e tjera.